Hashtag thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. Hashtag thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën, të gjitha këto në një program të vetëm. Hashtag thurje. Thurje në Radio 7. Në Radio 7. A njihni ndonjë fëmijë që ka qejf të thotë jo? Siç e di mirë, çdo prind, fëmijët ndonjëherë refuzojnë të bëjnë atë që u thon, dhe kjo mund të jetë e vështirë për prindrit. Ndonjëherë fëmijët përplasin këmbët nga inati, shtrihen në tokë ose madje edhe godasin me dorë. Kjo nuk është shumë qejf për prindërit apo për fëmijët, ama ekziston një mjet që mund të shërbejë si ndihmë. Grafiku me ngjitse është një mënyrë për t'i lavdëruar, dënuar apo mësuar fëmijët. Kjo mund të jetë një ndihmë për prindrit që të qëndrojnë të qetë dhe të kenë kontroll. Programi për sot është pikërisht për grafikët me ngjitse. Rritja e fëmijëve është e vështirë. Edhe fëmijët që sillen mirë mund të shkaktojnë probleme. Prindrit duan që fëmijët e tyre të rriten për të bërë njerëz të shëndetshëm e të fortë. Por është e vështirë për të gjetur mënyrën më të mirë për ta bërë këtë gjë. Prindrit mund të përdorin dënimet, turpërimin, bërtitjet apo rrahjen. Por këto metoda i mësojnë fëmijët të përballen me problemet e tyre duke përdorur dhunë. Megjithatë, një metodë që ka funksionuar për shumë njerëz është grafiku me ngjitse. Grafiku mund të jetë çdo letër që ka një tabelë të ndarë në kuti. Kutitë shërbejnë si vende ku prindrit të vendosin ngjitset, të cilat mund të jenë të formave, madhësive dhe ngjyrave të ndryshme. Ato mund të kenë forma kafshësh, fytyrash, yjesh apo çdo gjë tjetër që fëmia ka qejf. Kur fëmia bën diçka të mirë, prindi vendos një ngjitse në katrorin e grafikut. Nëse familja nuk përdor ngjitse, ata mund të shkruajnë një shenjë të veçantë ose të vizatojnë diçka në tabelë. Kur fëmia e ka mbushur të gjitha katroret me ngjitse apo shenja, atëherë ai ose ajo merr një çmim. Ja se si ta përdorni një grafik të tillë. Imagjinoni një fëmijë që i lë lodrat e veta sande i këtej. Prindrit e tij duan që në fund të ditës ai t'i vëraton në vendin e vet. Pastaj i thon djalit të tyre se çdo herë që ai vendos lodrat në vendin e vet, ata do të vendosin një ngjitës në grafik. Dhe e pyesin, nëse ai e mbush të gjithë tabelën, cili do të ishte një çmim i mirë për këtë? Ai thot, unë dua të ndihmoj me gatimin e një vakti. Të gjithë bien dakord se ky është një çmim shumë i mirë. Ata e vendosin grafikun që fëmia mund ta shohë. Djali i tyre ende harron ndonjëherë të heqë gjërat e tij. Kështu prindrit nuk i japin atë ditë një ngjitës, por i vogli dëshiron të ketë më shumë ngjitëse. Kështu që ai fillon të heqë më shpesh gjërat e veta dhe kur ai e mbush grafikun, atëherë mund të ndihmojë me gatimin. Kjo është diçka argëtuese që mund të shijohet nga e gjithë familja. Erin King, një psikologe fëmijësh, thotë se përpara se të krijojmë një grafik të tillë, duhet të mbajmë mend disa gjëra. Së pari, objektivi i vendosur duhet të shprehet në mënyrë pozitive. Pra, është më mirë të themi, Luisi do të përmbaj veten, sesa të themi, Luisi nuk do t'i qelloj fëmijët e tjerë. Së dyti, mendoni se për sa gjatë do t'i duhet fëmijës të sillet siç duhet. Është vështirë që fëmia të sillet siç duhet gjithë ditën. Nëse ai bën një gabim në mëngjes, atëherë nuk ka asnjë arsye të sillet siç duhet për pjesën tjetër të ditës. Dhe së fundi, përqendrohuni vetëm në një ose dy sjellje për çdo grafik. Fëmijët janë ende duke mësuar se si ta kontrollojnë veten e tyre. Nëse kemi tepër objektiva, do ta kenë të vështirë ti mbajnë mend. Gjithashtu duhet të marrim në konsiderat moshën dhe aftësinë e secilit fëmijë. Nëse një grafik i tillë është shumë i ndërlikuar, fëmia nuk do të jetë në gjendje ta kuptojë. Gjithashtu mund ta lejoni vetë fëmijën të krijojë grafikun dhe të zgjedhë objektivat dhe çmimet në fund. Kjo mund ta ndihmojë fëmijën të ndihet i përfshirë dhe do të rrisë shanset që grafiku me ngjitse do të funksionojë për të ndryshuar sjelljen. Këto lloj grafikësh kanë disa avantazhe për prindrit. Ato nuk kërkojnë nga prindi që t'i bërtas fëmijës, ta qelloj apo ta turpëroj ato. Këto metoda u mësojnë fëmijëve t'i zgjidhin problemet e tyre përmes dhunës. Kur prindrit kalojnë një ditë keqe, ata mund të mos jenë edhe aq në gjendje të merren me fëmijët e tyre sesa kur janë me ditë të mira. Por këto grafik ndihmojnë që prindrit të mos e lejojnë më mënyrën se si ndihen, të ndikojnë në mënyrën se si i trajtojnë fëmijët e tyre. Gjithashtu edhe fëmijët i kanë qejf grafikët me ngjitse. Ata kanë nevojë për një strukturë ku të mbështeten dhe kjo i bën të ndihen të sigurt. Të ndjerit të sigurt është një pjesë e rëndësishme e nxënjes dhe e rritjes. Grafikët me ngjitse u tregojnë fëmijëve se çfarë presin prindrit prej tyre. Por ata gjithashtu
tregojnë progresin. Pra fëmijët mund të shohin se çfarë kanë bërë dhe mund të ndjekin progresin e tyre ndërkohë që punojnë për të arritur objektivin. Por këto grafik nuk funksionojnë gjithmonë. Disa fëmijë janë tepër të vegjël. Mosha e mirë për ta filluar është rreth 3 vjeç, dhe ndërsa fëmijët rriten, edhe objektivat edhe çmimet e tyre duhet të rriten gjithashtu. Një grafik i tillë nuk ka për të funksionuar nëse objektivat janë tepër të thjeshtë ose çmimet tepër të vogla. Gjithashtu, grafikët me ngjitse nuk kanë për të funksionuar nëse prindrit nuk i zbatojnë rregullat. Kur një fëmijë nuk e meriton ngjitsen, ka prindër që u vjen keq dhe u avendosin gjithsesi ngjitsen. Kjo gjë i mëson fëmijët që prindrit e tij do t'i japin atë që ajo do, edhe nëse nuk sillet siç duhet. Dhe së fundi, ka disa fëmijë që thjesht nuk duhet se u ndjen për grafikët me ngjitse. Kjo mund të jetë e vështirë për prindrit, veçanërisht kur njëri nga fëmijët reagon mirë ndaj grafikut dhe tjetri jo. Megjithatë, grafikët me ngjitse nuk janë një mjet i përsosur, edhe nëse njerëzit i përdorin ato në mënyrë të saktë. Erika Reisher, një psikologe për familjet, argumenton se këto mjete, si grafikët me ngjitse, mund të jenë të dëmshme për fëmijët. Ajo thotë se fëmijët mund të fillojnë të presin çmime ose shpërblime për çdo sjellje të mirë. Këto ndikojnë tek dëshirat personale që një fëmijë ka për të bërë gjëra të mira. Pra fëmia mund të jetë më pak i gatshëm të ndihmojë apo të sillet siç duhet nëse nuk marrin një ngjitse për ta bërë atë. Prandaj, si mund ta dim prindrit që përdorimi një grafiku me ngjitse është i mirë apo i keq për fëmijët e tyre? Këto grafik mund të jenë një mënyrë për fëmijën që të mësoj sjelljen e duhur, dhe kjo metodë është e lehtë për ta provuar dhe për të menduar se çfarë ndikimi ka tek familja juaj. Por është e rëndësishme të mbaj mend se marrëdhënia prind-fëmijë është gjithmonë më e rëndësishme sesa një mjet si puna grafikut me ngjitse. Po ju, a mendoni se një grafik i tillë do të ndryshonte mënyrën se si silleni? A do ta përdornit këtë grafik me fëmijën tuaj? A e kanë përdorur prindrit tuaj me ju? Hashtag thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. Hashtag thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. Hashtag thurje. Thurje. Në Radio 7. Në Radio 7.